13 qershor 1373, Britania e Madhe dhe Portugalia në shkruan një traktat aleance me distyre që nuk është shkelur kur. 13 qershor 1525, Martin Luther martohet me Carolina von Bora kundër rregullit të peqarisë të dekretuar nga Krisha Katolike për priktërinë dhe mungeshat. 13 qershor 1774, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rhode Island bëhet kolonia e parë britanike në Amerikën e Veriut që ndalon importimin e skleverve. 13 qershor 1920, Francë. Mësuesi, publicist dhe deputeti Avni Rustemi vrau në qytetin e Parisit e sad pash toptanin. 13 qershor 1934, Itali, Adolf Hitler dhe Benito Mussolini takohen në Venecia, më vonë Mussolini do të përshkruante diktatorin gjerman si një majmun të vogël qesharak. 13 qershor 1942, Shtetet e Bashkuara të Amerikës hapin zyrën e informacionit të luftës, një qendër për prodhimin e propagandës. 13 qershor 1955, Bashkimi Sovjetik zbulohet miniera e parë diamantit në rajonin e Siberisë. Ajo njihet me emrin Mirny Mine. 13 qershor 1956, klubi spanjolli Realit të Madridit fitoi për herë të parë Kupën e Kampionëve. Aktualisht ai është klubi që e ka fituar më shumë këtë trofe dhe numërohen 11 të tillë. 13 qershor 1967, presidenti i Shteteve të Bashkuara, Lyndon Johnson, cakton Thurgood Marshall si antarin e parë me ngjyrë të Gjykatës Supreme. 13 qershor 1983, Shtetet e Bashkuara, sonda hapsinore Pioneer 10, bëhet objekt i parë i krijuar nga njeriu që largohet prej sistemit diellor. 13 qershor 1995, presidenti francez Chirac publikon një deklaratë me anë të së cilës bën të ditur rivazhdimin e testimeve nukleare në Polinezinë franceze. 13 qershor 1999, forcat ushtarake të KFOR hynë në Gjakovën e okupuar dhe të masakruar nga forcat ushtarake dhe milicia serbe. 13 qershor 2005, legjenda e muzikës Michael Jackson u shpalli pafajshëm për të gjitha akuzat e ngritura kundër tij në lidhje me pedofilinë.